Marveshja e Presbës është një shembul i vërtet për fuqin e diplomacis dhe dialogut. Kështu ka thënë Kryeministri Zoran Zaev në tre vjeturin e në nënshkrimit të marveshjes e Presbës. Kjo marveshjes e bashku me marveshje në miqësis me Bulgarinë si pas ti, përshpejtuan integrimin në NATO dhe larguan pengesat më të mëdha për integrimin në BE, ndërsa nga marveshja shtoi se kemi vetëm benefite. Sot kemi vetëm përfitime nga qështje e zgjidhur, më në fund e kemi përfunduar kartën ton të identitetin në kombët të bashkuara. Përveç e emrit Republike e Macedonisë e Verjut, për gjuhë qëndron, gjuhë Macedonase edhe për shtetsi, Macedonase, shtetasi Republikës e Macedonisë e Verjut. Tani kemi mardhën e zakonisht të mira me Greqin dhe kemi kontribuar në forcimin e stabilitetit rajonal dhe inkurajimin e zhvillimit të Balkanit përëndimorë. Në të njëtën një vi është edhe partneri ti i koalisionit lideri i BDI-së Ali Ahmeti. Qytetarët e Macedonisë së Veriut si pas ti kanë përfitime nga marveshja e Prispës, po ashtësa edhe nga marveshja pajësore e Ukrit. Kjo marveshje do të mbetet një moment që kryon më shumë siguri dhe stabilitet, jo vetëm për vendin tonë, por edhe të rajoni dhe vetë Europën. Ne do të angazhojmë edhe më mëtej për përkushtim që vendin të bëhet antar i plot në bashkimin e Europianë. Ndërsa nga Alianca për Shqiptarët shprehin keq ardhje që edhe pas 3 viteve ende nuk është arritur qëllimi kryesor i marveshjes së prespës, ndërsa nuk pon tjehet as fryma e këti dokumenti. Vendi ynë, si që thonë, është ende largë hapje së bisedimeve me bëjen, edhe pse për 3 vite, qeveria të pakten 3 her ka gënyër qytetarët. Frima e marveshës së prespës duhet reflekton të reflektonët edhe në raport me të gjitha vendet fëqinje, përmirësimin e komunikimit, zhjithën e kontesteve, avancimin e mardhenjeve bilaterale dhe rajonale, realizimin e projekteve të përbashta zhvillemore dhe integrimin e rajonit në bashkimin e Europian. Tre vite më paru në nënshkrua Marvesha e prespës Midis Macedonisë e Veriut dhe Greqis, duke mbyllur kontestin e më shumë se dy dekadave mez dy vendive fëqinje për qështjen e emrit, me që rast shteti u emrua Macedonia e Veriut.